Kryediplomati amerikan Anthony Blinken zhvilloi këtë të diel një vizitë të papritur në Bregun e pushtuar Perëndimor, ku takua me presidentin e autoritetit palestinez Mahmud Abbas, i cili tha Blinken se në luftën mes Izraelit dhe Hamas duhet të kishte një armë pushim të menjëhershëm në mënyrë që të mundsoj hyrja ndihmave në Gaza. Gjatë takimit që zgjati rreth një orë, por që pas të cilit nuk pati prononcime për mediat, Blinken u shpreh se SBA ishte angazhuar për çuarjen e ndihmave në Gaza, si dhe rivendosjen e shërbimeve thelbësore atje. Sipas dhënësit të Departamentit të Shtetit, Blinken gjithashtu kishte shprehur angazhimin e Washingtonit për të punuar drejt realizimit të aspiratave të lidhshme palestineze për krijimin e një shteti palestinez, ndërsa vuri në dukje se do të kishte kuptim që një autoritet palestinez efektiv të drejtonte rripin e Gazës. Mbështetja popullore e autoritetit palestinez që udhëhiqet nga Abbas dhe që drejton në mënyrë të kufizuar Bregun Perëndimor të pushtuar nga Izraeli, ndërkohë ka shënuar rënje mes akuzave për korrupsion pa aftësi dhe bashkëpunim me Izraelin. Ndërkaq është ende e paqartë se kush do ta zëvendësojë Abbas, një kundërshtar të fortë të Hamas, që tashmë është në moshë të thyer. Ministrat e jashtëm të Egjiptit dhe Jordanisë u shprehën të shtunën pasi u takuan me Blinken, se për momentin nuk mund të flitej për të ardhmen e Gazës, ndërsa bën thirrje për ambushim të menjëhershëm për adresimin e krizës humanitare që ka përfshirë enklavën. Blinken argumentoi që armpushimi do t'i shërbente Hamasit që të rigrupohej, por ndërkohë po përpiqet të bindë Izraelin për ndërprerje të konfliktit në vendodhje specifike, çka do të mundsojë shpërndarjen e ndihmave në Gaza.